se erdhët në Vizioni pasdites. Takohemi së bashku edhe këtë ditë së premte për të mbyllur kështu javën në transmetimin tonë të përditshëm live në ekranin e Vizion Plus, ku ashtu sikur se dhe ju kemi njoftuar nëpërmjet promove të vazhdueshme në pjesën e parë të emisionit do japim një informacion të rëndësishëm që madje mendja kushdo që tashmë është duke aplikuar dhe pret vazhdimsinë e kuotave në universitete dhe të nisë kështu një rrugë të gjatë dhe një investim të rëndësishëm për profesionin dhe për jetën, është duke lexuar, duke shfletuar, duke parë emrin, duke parë vijën e kuqe apo ato jeshile, duke lexuar dhe marrë informacione apo konsultuar se çfarë do të ndodhë në vijim dhe sa janë shanset për të nisur kështu një shkollë të lartë apo universitetin. Jemi në raundin e dytë tashmë që ne flasim, kështu që do marrim informacione se çfarë do të thotë raundi i dytë, sa janë shanset për të nisur një universitet, si është marrëdhënia me kuotat e lira dhe jo vetëm, dhe çfarë do të ndodhë më tej. Unë kam kënaqësinë të kem në studio zotin Arjan Xhelaj, drejtori i Rrjetit Akademik Shqiptar. Ju falenderoj që jeni në studio. Përshëndetje, faleminderit juve. Padomendja që jeni në një fazë të ngarkuar pune, meqense aktualiteti këto ditë ka qenë goxha i mbushur në lidhje me informacione për studentët e ardhshëm dhe ashtu duhet të jetë në fakt. Sepse ka nevojë gjithmonë për konsulta, për më tepër që vit pas viti procedurat ndryshojnë. Ka nga ata që ankohen, që nuk janë të mirë informuar, që i ka kaluar afati i kohës, që eksperimentohet, thuhet shpeshherë me brezin, por le të mos e nisim kështu me kritika. Ta nisim me informacion. Jemi në fazën që? Po, aktualisht jemi në fazën në fazën e parë të raundit të dytë të regjistrimeve. Ka marrë një raund regjistrimesh prej 7 fazash, ku janë regjistruar rreth 16.233 studentë. Nga 16.600 që ishin në përfundim në datën 12, rreth 270 studentë u regjistruan për të riaplikuar me formulën A3 për raundin e dytë. Aktualisht janë rreth 8.300 aplikantë, të cilët janë ish aplikantë të raundit të parë, domethënë të formularit A2, ata që u regjistruan dhe ata që kanë mbyllur me sukses provimet e vjeshës. Ka një histori normale, brenda këtyre fazës parë janë regjistruar rreth 1.300 veta dhe regjistrimet do të jenë vazhdim, besoj tash mbyllet sekretariat e fundit, duke qenë se ky raund ka vetëm 5 faza, meqense edhe numri i aplikantëve është më i ulët se sa i raundit të parë, duke qenë se shumica e studentëve janë regjistruar në degët e tyre të preferuara. Është menduar që raundi i dytë të ketë 5 faza, duke qenë se do të ketë një raund të tretë, raund të fundit themi, ku mund të regjistrohen edhe ata që nuk e kanë gjetur veten dot në raundin e dytë. Do me thënë, 7 faza në raundin e parë, të pakënaqurit dhe që kanë të tjera alternativa nisin kështu raundin e dytë me 5 faza, e më pas parashikohet një raund i tretë me më pak faza, madje meqense edhe numri i aplikantëve do të jetë më i ulët se sa raundi i parë dhe i dytë. Po, në raundin e tretë parashikohen futen vetëm ato studentë të cilët ngelin nga të dy raundet paregjistruara. Pakënaqurit do thonë jo, sepse të gjithë studentët që regjistrohen janë të kënaqur. Ata zgjedhin degën që kanë aplikuar, është regjistrohen sepse shikojnë që diku në një degë tjetër që ata mendonin që të regjistroheshin, dhe paktën kanë pasur atë frikën që e kapën ose kapën, shikojnë që ka kuota të lira dhe riaplikojnë. Është drejtën e tyre. Besoj sistemi ka gati 3 vjet, nuk ka pasur ndryshime të erpasershme që 3 vitet e fundit është aplikuar i njëjti sistem. Studentët hedhin po të njëjtat preferenca, siç kanë edhe këtu e vitet të kaluara në formularin e 20 preferenca. I vetmi ndryshim është që kur del emri ata e vendosin vetë për të regjistruar. Ka një fazë 48 orë të mjaftueshme për të parë dhe për të regjistruar për ndjekur procedurën e regjistrimit. Në rast se studenti e shikon dhe nuk regjistrohet, atëherë ai pret një degë tjetër ose pret një degë më të mirë. Mendoj që është sistem shumë korrekt, sepse për faktin që edhe në raundin e dytë kemi pasur kuota mjekësie, do thotë që sistemi ka qenë shumë i pastër dhe ka xhiruar në mënyrë automatike dhe studentët janë regjistruar sipas preferencës tyre, që do thotë megjithëse studentët mund të kenë shprehur dëshirë për mjekësi, ata mund të kenë ikur në inxhinieri ose në një degë tjetër që e kanë rimenduar që i kërkon tregu i punës. Dhe nuk ka rënë themi pjesë e fatit nëse do ishte preferenca parë, dytë ose tretë. Ktu është një zgjidhje e vet maturantit. Do thonë që ka 3 vite që maturanti e vendos vetë, i hedh vetë preferencat, universitetet e bëjnë ata renditjen, nuk vepron asnjë as ministria as Rrjeti Akademik nuk merret me procesin e renditjes, neve vetëm thjesht koordinojmë procesin e regjistrimit duke bërë këtë transparent dhe duke ndihmuar maturantët që të mos rinë në dyert e fakulteteve, po ta ndjekin këto online dhe të kenë mundësi që të ndjekin procesin
Sepse duhet thënë që teknologjia ka marrë një vrull shumë të madh dhe thuaj se gjithçka ne tashmë mund të arrijmë ta konsultojmë nëpërmjet internetit. Megjithatë duam apo s'duam ne vazhdojmë të besojmë atij kontaktit fizik, asaj duke shkuar në zyra drejt për së drejti, duke takuar individ drejt për së drejti, duke shkuar në dyert e në universiteteve gjithashtu. Dhe vazhdon të ketë fluks në ambient të universiteteve, pavarësisht faktit se gjithçka presupozohet të jetë transparente online. Po, regjistrimi, sidoqoftë do të bëhet fizikisht. Do shkojnë në sekretari, pra që dokumentat do bëhet regjistrimi. Studenti ka informacione të boshur, qoftë ky në websajtet e universitetit, pa gjithashtu edhe në portalin Mungojne. Portali Mungojne është një portal që ndër vite ka shtuar ato themi kapacitetin e tij informues. Ju gjeni aty gjitha informacionet për programet e ofruara, për kurrikulat e tyre. Pak nga pak po futet edhe stafi pedagogjik i cili jep mësime në këto lëndë. Që studenti pak a shumë e shikon dhe bën dhe krahasimin, nëse studenti studion një deg të caktuar dhe është shumë interesuar, atë mund ta shikoj ndryshimin kurrikular në universitete të ndryshme, mund shikoj se çfarë i pëlqen atij për të përzgjedhur. Gjithashtu ka informacione të shumë të mira për 3 vitet e fundit, për procesin e regjistrimit, si kanë qenë lëvizje vijës kuqe, kush ka qenë mesatare e të regjistruarit të fundit, kështu që ato pak a shumë kanë një orientim shumë të mirë dhe arrin të bëjnë një kalkulim për degën që ato dëshirojnë të studiojnë. Madomendja që i gjithë ky informacion, të paktën në kryeqytet, në gjimnazet e kryeqytetit jepet edhe nga këshilluesit e karrierës, nga vetë mësuesit që janë prezent aty. Vjen një student apo një ish maturant nga rrethet, po kaq i informuar sa një i kryeqytetit, domethënë, a mendoni ju se jepet vërtet kaq shumë informacion dhe është kaq i mbuluar me gjithçka që i duhet në momentin që vjen një student i rretheve këtu? Po, do të thënë kjo, informacioni është dyfisht, themi. Nga një krah është portalit, i cili jep informacion mjaftueshëm në formë elektronike dhe ti nuk ke nevojë të vish deri në Tiranë për ta marrë atë informacion të saktë dhe të certifikuar nga vetë universitetet, sepse janë universitetet ata që hedhin në sistem. Domethënë, unë po mundohesha të vija vete në rolin e një gjimnazistit që sapo ka mbaruar maturën dhe jam duke u regjistruar në raundin e parë dhe është gjitha çështje shifrash. Ne kemi folur raundi i parë 7 faza, raundi i dytë 5 faza, vija kuqe, vija jeshile, kuotat lira universitete. Domethënë të gjitha këto janë të mirë përcaktuara? Ka 2 gjëra. E para, studentët marrin përtej portalit shumica universitete, publike ose private të qofshin, bëjnë info day nëpër gjimnazet, qofshin ato të Tiranës edhe të rrethet kryesore, i mbulojnë. Përtej kësaj, vetë neve kemi një fushat informimi si ministri, si rrjet akademik nëpër shkolla, duke informuar për procesin e regjistrimit, po edhe për ecurinë e asaj se si është si procedurë. Procedura është pothuajse janë 3 ngjyra që ju gjeni ku është ngjyra kuqe që do thotë edhe semafor. Domethënë ju mendoni se stop ndalo, e verdha thotë prit dhe e shile do të ecësh. Okej. Kështu që besoj që është informacion më së ndalueshëm. E di sepse pas çdo përfundimi, pra kur gjithçka stopon dhe nis viti i ri akademik, fillojnë reagimet nga ana e studentëve, të atyre të pakënaqur që mendojnë se nuk kanë patur kohë mjaftueshëm, se nuk kanë qenë të informuar mjaftueshëm, sa ai vizitatorësh nuk ka qenë dhe aq kohë e duhur për të bërë zhvendosja apo për të parë kuotat e lira, edhe për inerci nisin pastaj studime ndoshta edhe jo fort motivuese. Nga feedbacku që kemi ne, edhe nga intervistat që janë marrë nga gazeta, nga televizion ndryshme, nga gazetë direkt dhe gjatë procesit të regjistrimit, ne kemi një feedback shumë të mirë. Domethënë, studentët e pranojnë që është një proces i pastër, transparent dhe i mirë rregulluar. Gjithmonë do ketë dikush që do ta rimendojë. Prandaj janë vënë këto regjistrime. Nëse dikush përpara u ankonte që u regjistrova, nuk pata mundësi ta rimendoja. Tash në çdo raund ke nga një ditë regjistrimes. Që do thotë që themi procedurat i ka ofruar të gjitha mundësitë. Të regjistrohesh, ta ndjekësh, të çregjistrohesh nëse dëshiron, të riregjistrohesh, të riçregjistrohesh, të kesh një fazë të tretë. Më shumë shanse se ka, nuk e besoj që mund të kesh në asnjë vend botës. Kuptoj. Dhe interesi më i madh deri më tani parashikohet në varësi të aplikantëve, sepse pashim shifra kemi, që do thotë preferencat më të mëdha ku kanë qenë orientuar. Numri më i madh i studentëve ka filluar, domethënë studentët duke filluar nga mesatar kipar, që procesi i regjistrimit fillon nga lart poshtë, që do thotë studentët mesatar më të lartë fillojnë regjistrojnë shumë shpejt. Ata kanë identitet qartë, regjistrohen, vazhdojnë shkollën. Kemi një ecuri më së normale, mund të them që me mesatarët 8.5 janë regjistruar në masën, mbi 8.5 janë regjistruar gati në masën 98%.
duke zbritur mesatarën 7.5, prap zbret me 1-2%. Numri më i lëkundër është themi tek studentët që kanë mesatare jo të mirë. Diku aty ato lohatën dhe si duket presin akoma që të vijë një dek akoma të mirë. Akoma më mirë me kota të akoma më mirë nuk do të arrijë asnjëherë nëse rezultatet nuk janë mjaftueshëm mirë. Që do të thotë që me futjen e mesatarës 6 është vënë një filtr për të filtruar studentët më të mirë që të paktën mund të vazhdojnë një dek bachelor. Kjo nuk do të thotë që studentët e tjerë nuk kanë mundësi, të gjithë kanë mundësinë për të studiuar. Ka një gamë të gjerë programesh 2 vjeçare studimi që janë shumë të mira nga ana akademike dhe të ofrojnë një perspektivë të mirë në tregun e punës që është shumë divers në këto kohë. Është futur mesatar 7 për mësuese, që mendoj që është kjo një iniciativë shumë e mirë, sepse ne kërkojmë gjithmonë që të kemi maturantë të mirë në universitete, por të kemi edhe profesionistë mirë në jetë. Dhe kjo është një mundësi shumë e mirë që neve filtrojmë dhe shikoj që edhe mesatarë shumë të lartë e preferojnë degën e mësuesisë. Do të thonë që mësuesia është dega e tretë e preferuar në vend. Përveç atyre temi tradicionale, ekonomik, shkenca sociale, politike, juridike, që kapin ato vlerat e përhershme, mjekësia është dega e tretë e preferuar në rang kombëtar. Dhe e katra vjen infermieria. Është e vështirë pa do mendja, sepse ka ca kritere të forta mjekësia, jo se s'do të ishte preferencë. Përshtypja ime. Mjekësia do të thonë që ka kritere të forta në gjithë botën. Tjetër, në vende të tjera ka konkurse, kombëtare, ka që ti jesh një mjek ke ndor jetën e tjetrit dhe do të jesh vërtet ekselent. Po edhe një mësues duhet të jetë gjithashtu ekselent sepse edhe ai ka dorë jetën, po jetën profesionale. Shëndetin e brezave, ka shëndetin e shoqërisë. Të shoqërisë të brezave. Kështu që mendoj që drejt është ndjekur një politikë shumë e mirë rregullatore, gjithmonë në konsultim me universitetet, sepse pak a shumë janë universitetet, do thonë jo pak a shumë, po janë universitetet ata që vendosin kriteret. Mund ndiqen sa politika nga ana e ministrisë, po universitetet kanë autonominë e plotë për vendosur kriteret e tyre hyrëse. Dhe janë ata që e vendosin studentët të cilët ata dëshirojnë të kenë në bankët e tyre për të përgatitur profesionistët e të ardhmës. Jemi në fazë kuota është të lira normale, apo ka vende të lira më shumë se sa parashikohej? Për të kuptuar nëse kemi student që kanë preferuar të largohen, kanë preferuar privatin, apo është normale të ketë kuota të lira sepse është kapaciteti shumë i lartë? Kuota të lira shumë, jo shumë në sensin kotat e lira presupozojnë këtë. Nëse krahasoj me këtu, ndoshta me një vit më parë për të mos qenë larg apo janë larg. Ka vite, ka të paktën 3 vite që gjithmonë kuotat pritet, themi ose aftësitë akomoduese të universiteteve janë shumë të mëdha. Ne kemi pasur gjithmonë më shumë kuota të lira ose kuota themi për studentët sesa maturantë që aplikojnë për universitet. Kështu që nuk mund të bësh dot një lidhje të aplikantëve me kuota, sepse kjo është një gjë e mirë, universitetet kanë investuar, publike dhe private kanë investuar në infrastrukturën e tyre dhe tash ofrojnë kushte shumë të mira, pothuajse perëndimore për studentët tanë në aule, në laborator, në staf pedagogjik, sepse pak a shumë formula e kuotave vendoset mbi këto 3 kritere. Kapaciteti prisë themi hostuese, numri i pedagogëve dhe numri i themi tërësisë njësive akademike që në laboratoret, bibliotekat e të tjera. Të gjitha këto vendosen mbi kriteret pritëse, që janë kuotat. Numri i maturantëve vit për vit lëviz diku ke 30.000 ose diçka më shumë. Do të thënë që 10-15% e tyre lëvizin diku në mesatarën 6, kurse pjesa tjetër, pjesa më e madhe arrin të futet në studime bachelor. Ashtu siç edhe thash më përpara, duke filluar nga sipër poshtë me mesatare, studentët në maksimum e tyre janë regjistruar. Ka lëvizje jashtë, po ka. Po mendoj që është një proces mos e normal në gjithë vendet e botës. Të gjithë duan është një eksperiencë ndryshe. Edhe unë vetë kam studiuar jashtë, është një eksperiencë ndryshe dhe secili mund ta provojë. Është një eksperiencë ndryshe që për fat mirë kemi edhe mundësi tashmë. Por këtë nuk duhet ta shohim, besoj, si një mungesë besimi e universiteteve tona. Ka shumë edhe studentë që edhe kthehen pas studime bachelor dhe vazhdojnë masterin këtu. Ka studentë që mbajnë bachelorin këtu dhe vazhdojnë studime master jashtë. Pak a shumë është një treg i hapur. Gjithkush që gjen vendin në tregun botëror ose tregun evropian të punës e provon këtë, e shikon këtë si një mundësi. Kush nuk e gjen mund të kthehet në Shqipëri dhe mund të vazhdojë. Besoj që duke pasur këtë diversitet shkollash edhe tregu pune, dhe kjo është e mira, derisa tregu evropian e punës po pranon të diplomuar shqiptar, nuk është për të humbur besimin, por është për të pasur besimin. Derisa tregu gjerman i punës, infermierët shkojnë në Gjermani, mjekët shkojnë në Gjermani, informaticienët tanë shkojnë në Gjermani, ose në vende të tjera, se mora vetëm Gjermaninë si shembull. Arrin të futen në këtë treg pune me diploma shqiptare, do të thotë që diploma shqiptare është shumë e vlerësuar. Megjithatë, që ka shumë të larta shifrat e maturantëve që nisin një universitet. Apo kjo është vetëm viti i parë, e mëtej ndryshojnë statistikat?
çdo vit janë mbi 25.000 maturantë që fillojnë studimet universitare. Dhe pastaj jo të gjithë vazhdojnë me anë pjesë. Pastaj në varësi të historisë të universiteteve. Po pyesja sepse më kujtohet që disa vite më parë është dhënë një lloj alarmi, po themi, nga sociologët, ku vijej në theksi tek shqiptarët apo të tërnin që të gjithë duan dhe synojnë në patjetër një shkollë të lartë, duke haruar këtë pjesën profesionale apo të zanateve që janë zhdukur e do të zhduken. Megjithatë ndoshta kjo pjesa 2 vjeçare që po aplikohet do të na rikthejë edhe te profesionet. Ka 2 alternativa profesionesh. A është alternativa e shkolla profesionale jo universitare, të cilat vazhdojnë nga mbarimin në vjeçarës, dhe ky është një grup profesionistësh, dhe B është edhe mundësia tjetër që ofrohet në ciklin universitar, që mundësi shumë e mirë, jo vetëm nga universitetet publike, por edhe nga ato private, kolegje profesionale, të cilat ofrojnë alternativën 2 vjeçare të studimeve profesionale, dhe duhet thënë, tregu punë shqiptar ka shumë nevojë për studime 2 vjeçare dhe profesionist. Kështu që besoj që oferta akademike, qoftë 2 vjeçare, qoftë 3 vjeçare, qoftë edhe master dhe doktoraturat, është më së gjerë në Shqipëri, do në akoma më shumë peshë të cilësia kualitetit tyre, por duke parë shifrat e të larguarve të diplomuar nga Shqipëria, që përthiten nga tregu europian e punës, nuk është për të pasur në një frikë se kualiteti shqiptar është... Duhet të ndjemi optimizëm. Dyshime ka gjithmonë, po optimizmi besoj që është Uroj shumë tjetë kështu. Do më thënë, i gjithë procesi kur parashikohet të mbyllet, me qënë se madhomon ja po shkëm drejt fundit, dhe nëse keni merak dhe të shtoni diçka për studentët apo për familjet, për prindrit, mund të themi, ndoshta unë si ja u kam bërë si pyetje, por duhet të thoni. Ka akoma dhe 4 fazë, që thotë janë edhe 8 ditë regjistrimesh, duhet ndjekur ecuria. Deri nga 7 tetor, deri me datën 6 tetor ka regjistrime, dhe data 7 tetor do të jetë për regjistrime. Kështu që duhet të thënë, ata që kanë vendosur të vazhdojnë shkollën, do të llogarisin se kanë ngelur vetëm 4 faza, më thënë. Ky është këto janë elementat që mund të xherojnë, domethënë nëse lëvizin me 500-600 kuota, edhe rendita e tyre do të lëvizin në këto limite, nuk është një zgjatje e të skashme. Por teksa sidoqoftë do ngelet raundi i tretë, që do thotë raundi i tretë e zaron të gjitha kuotat deri tek studenti i fundit, nëse ai ka dëshirë gjithmonë të vazhdojë atë deg. Ai shkon vetëm pra fakultetit, thotë që okay, unë këtë deg dua ta vazhdoj, dhe ata bëjnë një short list. Nuk ka një listë me 200-300 aplikantë që mund të kenë ngelur në fund, por ka një short list vetëm ata që detyrimisht ose dëshirojnë këtë deg dhe i shkojnë deri në fund kësaj. Dhe nëse ngelen prapë kuota të tjera, është dhe themi faza e fundit fare që zaron të gjithë dëshirat e studentëve dhe besoj asnjë do të ngelet më i pakënaqur. Unë falenderoj shumë që ishit në studio, me gjithë informacionet që sollet për audiencën e Vizionit pasdites. Faleminderit shumë. Ne tashmë do të kemi një hapësirë publicitare, do të kthehemi vetëm pas pak minutash për të ndryshuar krejtësisht atmosferën dhe për të folur për tjera gjëra.